Kapiteni Bekim Bala do të jetë edhe sot në mbajtje të fjalën dhe në prononcimin për shtyp një ditë para ndeshjes, përpos atyre mesazheve që i përcollët publikut, por edhe medias, dy gola, njëri më i bukur se tjetri. Urime. Faleminderit. Realisht vjen mirë, vjen mirë që u kthyem te fitorja, një fitore që më shumë vlen për frymëmarrje, mund të them, në këtë moment që ishim. E mbyll me këtë vit me i fitore, pak ditë pushim dhe kthehemi të motivum dhe me dëshirë për të bërë mirë, akoma më mirë në 2026. Bale, shumë tension para ndeshjes, ndoshta ndikuar edhe nga rezultatet e fundit, sa çliruar ndihen Vllaznia tashmë me këtë tre pikë të sotshëm? Them drejtën, mund ndoshta një tension që deri diku ka momente edhe në lojë duket. Mendoj që nisëm ndeshjen shumë mirë, 40 minuta të bëhemi shumë mirë me raste, arritëm të shkojmë 2-0 dhe pësojmë një gol në një moment që realisht ishte i shmangshëm apo i menaxhueshëm. Pastaj normalisht rezultati ka atë të vetën, e nisim pjesën e dytë, shënojmë shpejt, duke çdo gjë mirë, pësojmë prapë në një moment që një gol i evitueshëm, mund të them. Gjithsesi, siç thash, një fitore që mua shumë na jep frymëmarrje, pasi mungonte prej shumë kohësh, një tre pikësh dhe shpresoj të kena lënë mbrapa këto momente cikleshme dhe të vazhdojmë të shohim përpara. Pikërisht mesazhi juaj një ditë përpara ndeshjes, mendoni se bëri efektin e duhur? Realisht mundohem mi gjitha me motivu djemt, unë thirrjen dhe mesazhin e kisha për njerëzit, për tifozat, për ata që e dojnë Vllaznin, duhet t'i rrinë afër, ndoshta kritikat për Vllaznin nuk janë me vend, pasi nuk kena bë mirë, por mi gjitha kishim nevojë për mbështetje. Deri diku ndoshta edhe në shkallët e stadiumit duket një reagim, por mendoj që nuk është i mjaftueshëm. Me tifozat ne bana akoma më të mirë dhe sigurisht që në një moment vështirë na duheshin krah. Çfarë premton Balaj për vitin 2026? Po, nuk du ta nis me premtime, shpresojmë bëjmë mirë, sigurisht që s'do të hyj pasi në këtë moment e Vllaznisë i duhen pikët, duhen fitore dhe shpresoj që 2026 të jetë një vit i marrë për gjithë ne. Lojtari më i mirë i ndeshjes, ky trofe për kë shkon? Njëri pak për kamerën? Them drejtën, shkon për gjithë shokët e ekipit, për gjithë këtë moment sikletshëm, këtë periudhë sikletshme që kena kalu dhe gjithë ata që na mbështesin me zemër dhe na ngjin pranë këto momente të vështira. Faleminderit. Faleminderit edhe juve.